Dirama sot ka një tutor që quhet Ilir Meta, i cili ka pagu lek dhe ka urdhnu me për me vramu dhe më hidh fufin. Ka 5 muaj që unë ja kam bërë qartë edhe vet Ilirit, edhe Edirams, edhe kryeprokurorit përgjithshëm. Pas kësaj deklarate mbajtur një ditë më parë, Prokuroria e Krimeve të Rënda nisë hetimet kryesisht, duke i bërë thirrje deputetit Tom Doshi të paraqitet pranë akuzës dhe të vënë në dispozicion provat që ai disponon në lidhje me këtë rast, siç është dhe video regjistrimi i pretenduar nga deputeti prej 37 minutash, ku faktohet ndjekja nga atentatorët dhe dëshmia e personit që ishte paguar për vrasjen e tij. Në një deklaratë për mediat, zyra e shtypit e kryeprokurorit bën me dije se Prokurori i përgjithshëm zoti Adriatik Lalla ka urdhëruar prokurorin për krimet të rënda të nisë hetimet kryesisht mbi deklarimet e zotit Tom Doshi, deputet në Kuvendin e Shqipërisë, i cili është prehur publikisht ditën e hënë, datë 2/3/2015, se ka pasur një tentativë për vrasje ndaj tij dhe një tjetër deputeti disa muaj më parë. Në kuadër të këtyre hetimeve, prokuroria krahas veprimeve të tjera procedurale fton deputetin Tom Doshi që të paraqesë shpjegimet e tij si edhe provat që ai disponon në lidhje me këtë rast. Një ditë më parë, deputeti Doshi deklaroi se prokuroria ishte në dinit të kërcënimit prej 5 muajsh, por vetëm pas deklaratës publike të djeshme, prokuroria nisi hetimet pa pasur një shpjegim se përse nuk ka nisur para 5 muajve, ose nëse hetimet ka nisur, çfarë rezultate ka pasur. Sot kreu i përgjithshëm i prokurorisë Adriatik Lalla ishte i pranishëm në një takim me kryeministrin Edi Rama, ministrin e brendshëm Sajmir Tahiri dhe deputetin e Lëvizjes Socialiste për Integrim Spartak Braho, njëherazi kreu i Komisionit të Sigurisë Kombëtare. I pyetur nga një raport, zoti Braho nuk ka dhënë shpjegime për takimin e mbajtur në kryeministri, i cili zgjati për afro 35 minuta, ndërsa një ditë më parë do të deklaronte se Doshi kishte vënë në dieni kryetarin e parlamentit se Agim Rama, kunati ish kryeministrit Berisha, kish paguar 500.000 euro për të vrarë deputetin e Shkodrës. Prokuroria e krimeve të rënda bën me dije se pas nisjes së hetimeve në pyetje do të merren të gjithë personat që tashmë janë përmendur në media si persona që kanë dieni për kërcënimin, përfshi edhe kunatin e ish kryeministrit Agim Rama. Sipas të njëjtave burime në regjistrimin penal deri më tani, provë është deklarata publike e Doshit dhe konferenca për shtypje deputetit Braho, ku sipas deklaratës personi që ka tentuar të vrasë Doshin është Agim Rama, kunati ish kryeministrit Sali Berisha.